Vetëm të pak tek kjo që sapo më that. Në qoftë se ju merrni pak a shumë 47% të votave në këto zgjedhje lokale, quhet sukses për Partinë Socialiste, a quhet që e ka rritur peshën e saj politike Partia Socialiste në elektorat? Po, për ne është e rëndësishme që të jemi partia e parë që përkthehet në rezultat elektoral, pra do të thotë që të kontrollojmë shumicën dërmuese të bashkive, pa tjetër që është fitore, është rezultat elektoral. Nuk është problemi se Partia Socialiste do zgjerohet pa limitse. Nuk mund të shkojë një parti 50, 55, 60% në nivel kombëtar. Për mendimin tim është e vështirë. E rëndësishme është që të dominosh jetën politike dhe në këto shifra nisur nga sistemet elektorale që kemi, me 48%, pra sepse këtu rref edhe rezultati i vazhdueshëm mes 47, 48, 49, Partia Socialiste do tjetë gjithmonë partia e parë dhe do tjetë gjithmonë partia qeverise, flasë për zgjedhjet e përgjithshme. Kurse për zgjedhjet vendore jam i bindur që po ta shpërndash të përqindje në territor nisur nga rezultatet elektorale, janë të ato shifra që unë thashë më fillim. E kuptoj, ambicie personale në pozicionin e sekretarit të përgjithshme keni marrë me 48.67, afërsisht 49, keni ambicie personale që në këto zgjedhje ta çoni, nuk e di, pak më shumë se shifrat aktuale, apo është e mjaftueshme dhe nuk keni presion, le të themi, nga kreu i partisë apo nga strukturat për të arritur këtë përqindje? Dhe unë jam pjesë e një ekipi, se nuk është që asë gare ime personale, asë unë kam në një input të jashtëzakonshëm veçantë në këtë gjë. Për kundrazi, unë jam njëri që manaxhoj nga pikpamja manaxheriale e partinë në mënyrë të përditshme, përfshirë edhe këtë organizim elektoral, por ju e dini që mënyrën se si jemi të organizuar ne, jemi të organizuar në bazë qarqesh, me drejtim politik qarqesh, dhe ka qenë një eksperiencë që ne kemi konsoliduar tashmë dhe nuk është çështje e lavdis personale, dhe kështu nga kjo pikpamje nuk është se kërkoj lavdi. E rëndësishme për mua, ne jemi një ekip, patjetër që kemi një kryetar partie dhe kryeministër dhe ai ka peshën kryesore. Kështu që nga kjo pikpamje nuk është se pres lavdi, po përkundrazi jam këtu për të bërë nuk ka as presion me sa kuptoj. Për praktikat më të mira, patjetër duke që kuptim presion. Presion në këtë drejtim për të rritur shifra. Garë si gjithmonë. E kuptoj. Në pot njëtat kushte janë edhe kandidatët. Jo, në zgjedhjet vendore shifrat. Okej, po e mbarojmë se kemi 3 sekonda vones, kështu që të mos ndërpresë njëri tjetrin. Të t'jap një, të bëj një analizë. Në zgjedhjet e përgjithshme, vota politike është tjetër. Në zgjedhjet vendore, vota politike shpërndahet edhe në parti më të vogla, sidomos në këshilla, në bashkitë vogla. Pra, kjo është një gjë që ndodh vazhdimisht.